Guximi zgjeron zemrën. Prandaj guximtarët kanë zemrat më të zgjeruara, ndërsa frikacakët kanë zemrat më të shtrënguara. Këta të fundit nuk përjetojnë gëzimin, as lumturinë e as kënaqësinë ndryshe nga kafshët. Frikacakët nuk përjetojnë kënaqësi shpirtërore. Gjendja se si robi do të jetë në varrin e tij, pasqyrohet nga gjendja e zemrës së tij. Do të jetë lumtur ose ndëshkuar. Zemra zgjerohet duke i larguar atributet e ulta nga vetja. Nëse robi nuk merr shkaqet e zgjerimit të zemrës dhe nuk distancohet nga shkaqet që të shtrëngojnë zemrën, atëherë zemra e tij nuk ka për të zgjeruar. Zemra zgjerohet nëse i ambadh nga qoroditja e cila shkakton mjerim dhe mundim dhe parandalon shërimin dhe shëndetin e plot. Pra, robi i cili merr shkaqet për të arritur të lumturia, por nuk e zhvesh zemrën nga kjo karakteristikë e përputhshme, nuk do të arrijë suksesshëm lumturinë.